Të rinjet në Shqipëri vazhdojnë të organizohen në rrjetet sociale. Ata kanë paralajmëruar sërish një protest sot në orat 18 për shkak të vrasjes së Klodean Rashës nga ana e një polici. Në një njoftim në rrjet thuhet se kërkohet dorëheqje Ardi Veliu, drejtorit të policisë së shtetit. Nga ana tjetër, gjykata në Shqipëri ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për policin që vrau 25-vjeçarin Klodean Rasha. Policin Evaldo Hajdaraj është prehur gjatë seancës së sotme se është shpenduar për veprimin e kryer, ndërsa ka kërkuar që familja viktimës të ishte në seancë në mënyrë që t'i kërkonte falje. Sillni familjen këtu, dua t'i kërkoj falje. Ka marrë një jetë njeriu, merrni çfarë do lloj mase ndaj meje. Jam penduar. Mësohet të jetë shprehur polici 31-vjeçar. Tre ditë më parë në orë policore, në mesnat polici qelloi për vdekje 2 herë të riun. Pas kësaj ngjarje, një val protestash kanë shpërthyer në Tiranë dhe disa qytete të Shqipërisë. Teksa protestuesit kërkojnë ndërheqjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, Ardi Veliu, për shkak të vrasjes së 25-vjeçarit Klodean Rasha, nga një efekt i policisë ka reaguar kryeministri i vendit Edi Rama. Përmes disa postimeve të një pasnjëshme në Twitter, Rama shkruan se gabon shumë kush kujton se qytetaria e ministrit të brendshëm Sander Leshaj është dobësi dhe harron se ky shtet është i qytetarëve, jo i barbarëve, duke ju referuar dorëheqjes së djeshme të këtij të fundit. Dorëheqja e ministrit të brendshëm Sander Leshaj është pranuar nga kryeministri Edi Rama ditën e djeshme. Leshaj u bë ministri i tretë i brendshëm i larguar nga qeveria Rama në 2 mandate.